Unë quhem Adil Mustafa, jam nga fshati Shotof, Kërçovar, me profesion jam mjek obstetër ginekolog. Dhe historia e vërtet e këti spitali fillon kështu. Unë si student kam qenë në Prishtinë, Sarajev, bas Sarajevës u këthym në Tiranë, edhe në vitin 1993 mbaruam fakultetin e mjekësisë në Tiranë. U diplomum në fakultet mjekësis dhe u këthym në Kërçov, në vend lindje, që të punoj me profesionin si mjek, mi po për fat të keqë, maqionia nuk na njifte diplomat, që na çonte të riprovojmë për sëri të gjitha provimet, që pam ne që këtu kishte një obstrukcion total, që diploma ime u njo mas 10 viteve, dhe më thonë, 93-2003-in. Dhe nga halli, u larguam nga vend lindja dhe filluam specializimin në Tiranë. Dhe si mjek edhe si specializant u dërguam nga shoqata e mjekve të Kërçovës dhe falenderoj shumë doktor Beqirin që ai fillimisht na dha një 2000 marka në atë kohë për të fillu specializimin. Mirë po, gjatë kohës që isha unë në Kërçovë si mjek i diplomu dhe pa punë, punoj një punë të ndryshme, halle të ndryshme, dhe më rastisi nga halli shkoj me ca ma gjup me shkarku cimen diku nga fshati Zajas. Mirë po ato disa herë kisha punu pun të tila, këtë e them se si jam borë biznismen. Edhe më thirshin doktor, edhe aj gurbeqari nga Amerika, tha pëse thonë doktor? Po thash unë doktor jam. Po pëse shkarku cimen? Po thash nga halli se së njife diploma. Qitin atë kohë $100 edhe përzu nga puna. Tha, ti tha ke marru mjek, që qo një pun tjetër të punoj logika, po jo, tha, shkarkoj shqiment. Edhe aqë vetën e ndita gush për atëherë, edhe gjithmon me ndojsha të bëjnë një biznes, dhe me thonë fjale e atit gurbeqarë nga Amerika, gjithmon më shtynë të diçka. Dhe unë u ktheva në Tiranë, specializim, dhe gjithmon fjale e këti më t'inglonte për një biznes. Dhe me këto 2000 marka që nga dha doktor Beqiri, fillum në një biznes dhe hapëm në vitin 1994, hapëm poliklinikën e parë, poliklinika shëndeti, është licenca nëmër një, sepse edhe në atë kohë nuk ishte biznese private në mjekësi në Shqipëri. Gjatë luftës Kosovës kemi qenë shumë aktiv, edhe në fillimin e luftës Maqionisë, dhe mas luftës, Ali Ameti naftoj në Tetov, në komunët Tetov, ifton të gjithë gurbeqarët, se ishte fundi 2001-shit, fillimet 2002-shit, që gurbeqarë hajdeni investoni në Maqioni, Maqionia është e jona, do të ndërtojmë Maqionin, dhe kësaj thirje të kryetarit Ali Ameti ju përgjigja unë, dhe 2002-shin fillova objektin 8 kaqë për spital, dhe 2004-ën unë e ndërtova dhe në gusht i hapa 2 kate si poliklinikë. Filloj puna shumë mirë, kishim një pacient dhe në urrit vullneti që jo të funksionoj si poliklinik, po të zgjeromi, sepse veç objekti ishte bo karabinat, që të funksionoj si spital. Deri këtu, dhe me thonë, puna shkoj shumë mirë, të gjithë objektin e ndërtova me parat e mija, poliklinikën e hapa me parat e mija, BDI-ja më ndimoj, s'pata problem për lejen, për poliklinik, për lejen e ndërtimit. Mirë po problemet fillun, pastaj masi bom plan biznesin për spital, ku ishim detyru, pasi investimi ishte shumë i madh, ishim detyru që të marim një kredi. Ne bom një plan biznes për një kredi 1.650.000 €, ku kishim si garanci për të vendos objektin 8 katësh. Dhe kësaj kërkese ju përgjith Stopanska Banka, ku ajo në fillimisht në lejoj një kredi në 170.000 € për të pajis gjithë objektin me dyer dritare, që të mund masaj të vetë si garanci për këtë shumën plan biznesin 1.650.000. I morëm në 170.000, fillum të regulojmë gjithë objektin me dy dritare, ndërko në vitin 2005 u hap ekspozitura e Unibankës në Tetov dhe menageri Isaj, Fadil Kasami, erë si pacient edhe tha, doktor tha, paske mbules të mirë, mirë është të vishte ne, sepse mund të t'japim një kredi me kushte më të mira. Unë këtë histori e them, sepse ta kuptoj popli Kërçovës, popli Maqionisë, që në këtë spital
ka dorë edhe banka, edhe qeveria, dhe më thonë obstruksion total, si spital i parë, pse deri tashti nuk ka funksionu. Edhe për të kuptu kjo, duhet të kuptuat historia e gjithë sa ndjarje. Pasi erdhen këto menaxherat e Unibankës dhe drejtorët general, e pan objektin dhe na mbindën që ne ta lejmë Stopanska Bankën dhe të futemi te Unibanka. Mirë po këta qysh në fillim pam që punët nuk shkojnë mirë. Nuk na lejon 1.650.000, po na lejon vetëm 650.000. Ne më njëherë reagojmë, thanë, nuk është në rregull, plan biznesi është kaq. Doktor tha, fillimisht kontrata do bëhet për këtë shumë sepse i kemi 170.000 euro Stopanska Bankës, dy kate janë vendosur të Stopanska Banka, që të lirohet prona e pastaj lishojmë pjesën tjetër. Masi u harxhun këto pare, u futën investim, erdhën nga banka e panë, neve kishim këto obstruksion që nuk na lishojnë pjesën tjetër të pareve. Dhe mas 11 muajve, me ca njerëz, me ca miq të mi, që e shprejsha unë këtë paknajtësin, ato thanë, doktor, duhet diçka të u jepet bankës, sepse pa dhonë diçka, dinë si funksion të ne. Edhe këtu më detyru unë që t'ja preket, isha unë të një miku im, mora 25.000 euro, ja dham si reket drejtori general të Unibankës me emrin Kralçev, mirë po përsëri këtu nuk në lishoj shumën për 1 milion euro, për në lishoj vetëm 200.000 euro. Unë më një herë reagova, bileshkova të ajo këmbimorja e miku që më ndimoj, thasha, kendo një incizim sepse kështu kam probleme me të bankës. Po doktor, tha, gjithçka është incizume këtu, edhe mora unë një CD-je për aty edhe shkoj ati personi që ishte si ndërmjetësues, i thom, të lutem, nuk është në rregull kështu si vepron banka, mi kthen shumën e pareve. Jo, tha doktor, ato kanë shku, e ka marrë personin fjalë, po tha, ma ka dhënë fjalën që të lishoj pjesën tjetër të parave. Shkuën pastaj shumë muaj, përsëri nuk lishoj një pjesën të parave, që këto më çojnë mua në kolaps. Edhe unë ju drejtova menaxherit të Unibankës që erdhi fillimisht te unë, që mbindi për të futë kjo bankë, me CD-në, me incizimin, dhe thash unë do të hedh bankën në gjykatë, sepse e shof që unë kam obstruksion të plot, edhe dyshoj se mund të jenë të shtyr nga të kush që kjo spital mos heci, mos zhvillot. Shkum ne me menaxherin e bankës të drejtoria në Shkup, e pam këtë CD-në edhe gjumë, dhe më njëherë kjo reagoj, tha doktor, tha, është diçka ne i keqë kuptim këtu, a bëng me këtë CD-n të mlesh mu pa kohë të shkoj të konsultohem me drejtorin general Kralçev. Shkoj ky, mas një 10-15 minutave, erdhë bashkë me këtë drejtorin e bankës, edhe e pranun këto gabimin që kanë marrë mito, tha doktor, bëjmë një kompromis. E shkatrojmë këtë kaset, këtë CD, edhe do merim vesh për pjesën tjetër të ngelur të pareve. U thash unë sa duhet, qysh duhet për të marrë leja e parë, si spitali përgjithshëm, dhe pjesën tjetër tha do të vajapi në përmjet Makedonska Bankës për zhvillim. Okej, edhe më lishu një pjesë të parave, edhe unë me këtë pjesë të parave e mora lejen për ambjente dhe aparatura. Kur erdhë për të lishu pjesa përfundimtare e parave për të startu si spital, këto përsëri më bojnë obstruksion të quar nga dikush, edhe nuk më lishosht e shkallun shumë muaj, sepse kërkesa u bo 2005-ën, erdi dhe me thonë 2008-a, dhe me thonë unë kisha shumë humbje, se ky projekt do shte 2005-ën, 2006-ën të mbyllet si projekt, edhe unë përsëri ju drejtova drejtori general të bankës, i thasht të lutëm, unë spaguj asë një këst, sepse ju jeni të mqu, më këni fut mes djeti dhe jeni të mbyt, kështu nuk shkon, ose ti përgjidjeni asaj që më këni premtu, ose unë u hethë në gjyqë. Doktor tha, mirë tha, po tha, është u keqësu kategoria, tha, shfajnë e keni ju, sepse duesht e parat të milishoni me kohë. Atër, shka bërë i ky, thiri përsëri këtë menagjerin e bankës, edhe në dha një mendim, e pyti këtë menagjerin, tha, kush është vip klient të Unibanka, edhe i tregoj një person pitetove, edhe tha, atër du të bindim këtë personin, ta kreditoj doktor Adilin privat, ti regulot kategoria që këtu është gabimi pari bankës, dhe me thonë nuk përbajt plan biznesit, edhe mu kejtësu kategoria. E këtu të ashti këto më të shojshën në fajdegji, me marrë të njerës, të njerëju privat, vip klienti bankës,
që banka, domethënë, i dha 10% të kapitalit tim si garanci. Me këtë unë e rregullova kategorinë, kërkuam paratë e Makedonska Banka për zhvillim, na lejoja 350.000 euro, edhe obstruksioni i dytë ishte sepse ato pare nuk më jepshin mua, po thoshin kemi drejt të marrim 60 ditë. Kaluan 60 ditë, përsëri më jepshin. Unë fillova të bëj punësime që erdhi puna përsëri në kolaps. Atëherë, mbas 60 ditëve banka na thirri, tha doktor Adili, tha ne kemi menduar që këtë VIP klientin e bankës, që e vëmë 10%, se kapitali jot është mjaft i madh, ka garanci, ky ka edhe 700.000 euro edhe ti shko ti kërkot këtij. Thash ne muhabetet si kemi pas kështu, shkojon në njerëz privat të marr lek me kamat me fajde, un kam vut gjithë spitalin te Unibanka dhe kërkoj nga Unibanka. Nëse ne u kthym në Tetov, ky personi nuk pranoi. Atëherë kërkova këto 350.000 euro të mia, tha doktor, tha ne tha këto 350.000 i kemi marr sepse është situatë bankare e vështirë, është në gjithë botën, edhe ti do mundosh të gjesh pare privat, po ke një përparësi gjithë të mirë se ke Makedonska Banka e ke 8%, kurse ke ne e ke 14%, kjo është pozitive. Morë thashtë që më një fut mes djetit dhe po mbytëm unë, po si pata këto pare nuk mund startoj. Unë thashtë do të hethë në gjyqë. Edhe u ktheva unë në orë, e kam një gjaj nga ori, edhe ja të regoj situatën, bile shkova ti kërkoj në indim, me mdimu ky, a i tha, doktor, tha, a ki advokat, pse s'ke marrë, tha, një advokat. Edhe më qojnë ki një advokat i ti, Tom Qe Balabani, kur e pa ajo kontratën, se gjithë këto dokumentet unë i kam, dhe me thonë faktet, gjithë, kur e pa kontratën me Makedonska Banka për zhvillim, doktor, tha, këtu ka krim të organizu, këto pare janë qëllimisht për ty, nuk do shte banka ti shrytëzoj. Po thot, haj, unë e njof drejtorin, e njof pronarin e bankës në Bulgari, do flasun, foli aj, a i ktheu një përgjigje, tha, shëndeti medikal, doktor Adili, tha, nuk ka të drejt për kredi, sepse vullnetarisht i ka kthy këto pare, që unë nuk kam në shkru, këtu ka në shkru dikush falsifikim ka bërë, që kinëse unë nuk kam nevoj për para dhe këto para ti kthen bankës. Banka e ka mendu që do bindet këj personi që ka vu 10%, që ka dhonë të kapitalit tim. Ndërko, mas 15 minutave, merë drejtori general i bankës. Doktor, tha, ku i e? Tha, shonë jam në orë. Shka bënë, jam të u hethë në gjyqë. Jo, tha, doktor, të lutën, tha, hajde, do të gjemë ne pare. Dhe me thonë që, këtu e kuptova që më njëherë pronaret kishën pyjtë të tjendra e Unibankës, edhe këto e kishën pa që gabimin që kam bërë, edhe unë nora 3 kam shku në Shkup, kur shkova në Shkup, aty banka më kërkoj falje, tha doktor, tha mendum mirë për ty, mendum që këtë personi nga të tova mund të krediton të ty, atëherë tha, ti je mjeki mirë, po nuk mund t'jesh edhe mjeki mirë, edhe menageri mirë. Atëherë, po të bindesh, po të nga të gjësh neve, do t'japim një mendim, thash, ordoni, tha do t'gjem ne një VIP klient nga Prilepi, që është maj sukseshmi biznismen të ne, edhe aj ta menagjoj spitalet dhe aj do t'kreditoj. Thash, unë ta dëgjojmë njerë, thash, po thash, këto gjëra nuk pëlqenë, sepse unë kam vuhë gjithë objektin, kam bojë një plan biznes dhe do shte ju të m'kreditoni, ju jeni bankë, ju me mqumë të njerëzit privat. Dole a e dhomën tjetër, masolli një Borçe Çupetrevskin, që ky Borçe Çupetrevski ta shti kone fundit ka ardhë doktor thotë, advokat të mi edhe unë vetë thomë që kam bo krim të organizu ke kjo spital. Doktor thotë, unë e pranoj gabimin edhe të lutëm më prano të jesh asit dëshmitar i mbrojtur, sepse banka më kam ashtru, kam bërë edhe unë krim, po advokat të mi më thonë, duke të regu të vërtetën, mund të dënohë më pak, ose mund të mos të dënohë më hiqë, sepse unë e denoncoj krimin. Për të vërtetën e spitalin shëndetit, dua derin fund kjo e vërtet të dali, edhe kjo e vërtet të jetë si shembul edhe për investitorët të tjerë, që të gjitha investitorët që do të vinë në Maqedoni të din se sa përkraje mund të kenë nga politikanë shqiptarë që i përfaqësojnë qeveri, edhe të din se si vepron shteti për biznesmen të ndryshëm, sepse te unë në këtë spital, që është i pari spital, kemi obstruksion edhe nga banka, edhe nga qeveria. Banka dhe i këti spitali ka bëgë 7 gabime. Këto janë. Një, që më nëzori nga banka tjetër, bank mjaftë serioze, dhe nuk ju përbajt plan biznesit, si që kishin plan biznes.
E dyta, më ka majt artificialisht, do me thonë, bi 7 vite, që ky plan biznes do shtë të mbaroj brenda vitit. Gabimi tret është që bankan veç të mjep të parat, më të qonë të fajdexhit, të VIP klientat e vetë, që bankan nuk guxon të tregoj klientat e vetë që kanë sasi të madhe pare, duke i fut, duke u dhonë garanci pjesë të objektit që kishte banka si simbulejës. Gabim tjetër është që paret e Makedonska Bankës për zhvillim ishin qëllimisht për mu, ajo i mori me në shkrim falc, edhe më në fund, kur Makedonska Banka për zhvillim e kuptoj që këto pare nuk jo shvizuit qëllimisht për mua, ja kërkon të përsëri, edhe unë 6 muaj paguita këto kamatat, ma 6 muaj banka më lishoj kredi me 14.7% dhe ju këthy Makedonska Bankës. Këtu më shkaktoj humbje të mëdhaja, sepse kamata ishte këtu 8%, jo 14.7. Gabim tjetër është që në përmjet borqës Shupetrevskit, banka bëri një reket që më detyroj një shpi, një klient, që kështë e hikë në Beograd, edhe kjo nuk më shiti shpiin, po më shiti borgjin, duke u arsitu, pastaj që për katë sasi kredije, duhështë diska reket, duhështë tjapi diska, sepse do bëhështë një spital që do kështë 2-3 milion euro gjiro fitim vjetor. Pastaj, gabim tjetër është se në përmjet borqës Shupetrevskit jonë hapë dy firma në Prilep, Sumioshi dhe Delfin Fesh, dhe në përmjet tyne dy kompanive jonë la sasi e madhe parash. Që borqës Shupetrevskit i ka prut certifikatat e tyre, ku në përmjet dy bankave, Alfa Bank dhe Standard Bank, jonë rotullu sasi e madhe parave që këtu ka bo shkelje. Këtu është i ka ligi për larje parave, dhe Borqës Shupetrevski e ka pru këtë denoncim prokuroria Hesht. Dhe gabim tjetër është mashtrim i radhë dhe nënvlerësim është se banka ma në fund në mashtroj, tha, do hapim kompani e reja, në përmjet tyne do të këthejmë prapë spitalin. Edhe pse e bom në denoncimin në prokuroria Hesht, që këtu shofë që kjo tjeveri, edhe gjithë advokatët dhe juristët, njëri që konsultohëm, thonë që këtu doktor thot ka dorë dikush, ka dorë tjeveria, sepse nuk mund banka të bëjë këto gabime, që asë fajde gjitë nuk i bëjë këto gabime. Edhe tashti landa është në prokurorin e lartë dhe presim të prokurorin e lartë. Qofse edhe këtu nuk kemi përgjigje pozitive, unë do dalë pres konferencë për para prokurorisë dhe do kërkoj ndihmë nga ndërkombëtarët. Sepse veç prokuroria speciale e ka marrë landën time, edhe nga përgjimet e liderit LSDM Zoran Zaev, thotë që ka shumë përgjime dhe pritet të përgjime të dalin shumë shpejt. Që ca përgjime edhe veti kam dëgju, mi kanë tregu që është turp për këto përfaqësues shqiptarë në qeveri, kur do dëgjohen se çka bojnë ndaj biznesmenve shqiptarë. Dhe si puna ime, mendoj që edhe shumë biznesmen tjerë janë dëmtuar, edhe unë them të hapet një rrugë, edhe të jetë një shembull që investitorët tjerë që të vinë mos bëjnë gabimet të tilla, mos përsëriten këto gabime. Do me thonë, edhe në televizionit TV24, edhe të Sheshi Skënderbeu, pres konferenca që kam pas, Borqës Shupetrevski ka ardhë në kraun tim edhe e ka denoncu bashkë me mu krimin e organizu. Qësi tje, ne në 2000, bashkë me Borqën, në 2009 e morëm lejen e parë, lejen si spitali përgjithshëm, me gjitha kushtet, filluam punë dhe konkurom të fondi shëndetësisë. Dhe më thonë, obstrukcioni i dytë është të fondi shëndetësisë. Fondi shëndetësisë nuk na mundësoj të lidhim kontratë si të gjitha spitalet ose klinikat që kanë në Maqioni, të paktën për vizitat specialistike, që çdo kush e ka, edhe në dy dhoma me hap, e merë, e fiton këtë, këtë s'na dhanë, unë i kisha 20 mjek specialist, si kur për 20 mjek ka 2.000 euro, 20.000 euro, unë do, kjo spital do bjetonte, do funksiononte. Fondi pasin a këtë përgjigje negative, ne ju drejtum Ali Ahmetit, sepse ne erdhëm me kërkesën e Ali Ahmetit që gurbeqarë të investojnë në vendlindje. Ali Ahmeti mori Bujar Osmanin. Bujar Osmanin ishte në atë kohë Ministri i Shëndetësisë.
Dhe ditën e nesme Bujar Osmani na priti neve në qeveri. Unë shkova bashkë me bashortën time, që është mjekë stomatologe. Ja treguam hallin, doktor tha, o dash këto vizita specialistike t'va japi ministria, sepse i takon çdo kujt. Çdo që është hapi çdo kujt. Po tha, pasi u ka çu kryetari, përveç vizita specialistike, pse doktor tha ti nuk hap edhe për dializ dhe kardiokirurgji, kardiologji, sepse një klinik Diamet që është hap privat, merr shumë para nga fondi i shëndetësisë. Dhe dializat maqionik kanë kushte shumë vështira dhe për këtë ta japun marrveshje me fondin e shëndetësisë. Edhe për kardiokirurgji Jean Mitrevi merr para të mëdha me miliona euro. Pse si bën këto dyja? Po thashun s'ka mundësi, këtë që kanë bërë për këtë kërkoj, të paktën kjo që më takon. Atëherë tha pasi të ka çu kryetari, unë tha do të djej ca investitor turk, që ato ka qenë para dy javësh bashkë me Hadi Nezirin këtu te ministria. Ato janë me preardhje nga Jelovjani, nga Maqedonia dhe mund të investojnë në spitalin tëndë. E thiri ministrin pa portofol Hadi Nezirin, ja të regoj që me kërkesën e kryetarit Ali Ahmetit duhet investitor, edhaj në moment, në prezencën time, i thiri investitor turk, duke ju thonë që ju thiri në një spital privat të toft, investoni dializën, po thirja është nga ministri shëndetësis dhe kryetari partijis. Ato më njëherë ju përgjigjen ftesës dhe ditën e nesërme erdhen u takun me ministrin e shëndetësisë, me Hadi Nezirin në qeveri, dhe ato ish të pytëm, ne vetëm bëm kontratën për bashkëpunim, edhe fillun investimet. Ku fillojmë asaj obstrukcioni tjetër? Me zi e morëm lejen për dializ, pasi e morëm kokurum të fondi shëndetësisë, për sëri obstrukcion për gjigje negative. Për sëri ju drejtum kryetarit Ali Ahmeti, ku ai për mu është pozitiv, sepse ju saherë e kam një vetën gusht, i kam leth njerëzit e vetë dhe e kuptoj se ai është kryetar lideri një partije, merret me gjëra më të mëdha, nuk do merret me një spital, me kështu, pa ai ka angazhu njerëzit e vetë që të gjinët zidhje dhe ai në degën e BDI-së në Tetov i mlodhi 17 veta, ku ishte Bujar Osmani, kryetari degës Atilla Rexhepi, ishte Shaban Mehmeti, kryetarët e Kërçovës. Ne biseduam gjitha këtu që të gjindet zgjidhje. Bujar Osmani këtu reagoj pozitivisht, tha kryetar, tha turqit kanë ardhë në përmjet nesh edhe u takon dializa, u takon fondi shëndetësisë, sepse nuk mund një qendër për dializ private funksionoj privatisht pa fondin e shëndetësisë. Dhe u premtu, kjo që u takon, po problemi është nivel qeverisë, do të bisedohet nivel qeverisë. Edhe gjitha ne aty që ishim, e shifshim si të vështirë bisedën qeverisë, sepse në qeverinë na përfaqëson të Musa Xhaferi. Atëherë reagoj Atilla Rexhepi, tha kryetar, unë jap një mendim. Tha, të fondi shëndetësisë shumë shpejt do vi personi i BDI-së, Xhemali Mehazi. Është ma mirë në përmjet Xhemali Mehazës se sa të shkojmë në nivel qeverisë të bisedohet, jo shumë vështirë. Atëherë, ne pritëm edhe 7 muaj, dhe njësa erët Xhemali Mehazi, a e nëzori në rend dite që investitorve turk të spitali shëndetit të jepet dializa, kontrat me fondin shëndetësisë, dhe i rekomandoj të 7 personat që ishën të gjithë Maqedon, as i shqiptar, turk për një parti shqiptare, mosket në nivel të fondit as i shqiptar, edhe të gjitha e votun kunder, që përgjigje, duke dhonë përgjigje drejtorit fondit që ne kemi urdhën ka të tjerë që mos të votojmë. Atër, kure morëm ne e veshtë, shkuëm ke Xhemali Mehazi në zyrën e ti bashkë me investitorët turk, edhe ajë nga u drejtu me këto fjalë. Më vjen keqë, po unë e nëzora sa filova punë në rend dite kontratën për fondin e shëndetësis me kjendën e dializës të spitali shëndeti, përgjigja është negative dhe kjo mos kërkot asër kumë vend tjetër, po vetëm kërkot nivel qeverisë. E kam njoftu, tha edhe kryetarin Ali Ahmeti, edhe Ali Ahmeti më ka thonë vetëm nivel qeverisë me Musa Xhaferin. Dhe edhe porosia kryetarit është që ju t'i drejtoni Musa Xhaferit. Me shumë mundime, erdhen për të takuat e Musa Xhaferi, në vend që ky na pritë si zaves kryeministër në zyrat e kryeministrisë, ai na pritë në një lokal rigla aty afër, edhe ishim ne me investitorët, unë isha me investitorët turk, edhe ishte një doktor, Remzi Tasun, kardiokirurgu më i mirë shqiptar
në Turqi me priardhje nga Tetova. Fillum ne t'ja tregojmë hallet, bile doktor Remzi Tasun tha, më vjen mirë një pritë mi që kanë investu në Tetov, unë jam kardiokirurg në pension, tha, edhe unë shumë shpejt do vi ke spitali shëndetit, do operoj, sepse dua Tetovën, du ta ndimoj njerëzit e Tetovës. Duke spjegu këto gjëra, reagoj Musa Xhaferi, tha, o zoti doktor, tha, mu më vjen keq, po tha, ju keni ardhë në projekt të gabuar. Ju tha, keni ardhë në projekt ku këto kontrata me fondin shtetit, këtë buqeti i marrë njerëzit e qeveris. Edhe kush ju ka thonë juve që të vinit investori këtu, ju ka mashtru. Edhe mu më vjen keq, edhe mos prit një kontrat me fondin shtetësis. Atër, reagoj doktor Husam Edini, investitori turk. Sepse di ma që nishtaj, shto jo shumë mirë, po di, tha, zoti zavens kryeministër, ne nuk e kemi njofë doktor Adilin, dhe ne nuk kemi ardhë vetëm këtu, neve nga ka thirë këtu të investojmë partia jote, nga ka thirë ministri shëndesis, Bujar Osmani, nga ka thirë ministri turk që ne shumë e besojmë, Hadin Eziri, dhe tha, nuk është gjë e le që ne kemi bojë gjithë këtë investim, edhe të ashti gjithë këtë investim të bje poshtë. U përgjit që Musa Xhaferi tha, unë va thash njerë të vërtetën, kjo është që ju merni pajisjet edhe këtheni në Turqi qatë shka mund shpëtoni. Ate reagoj doktor Remzi Tasuni, kardiokirurgu. O doktor Adili tha, a në ke pru ke kjoj person të në ndimoj, e po të në largoj, kjo gjë nuk është në regull, edhe u të shunë aty as dorë, as gjë, dhe me thonë shumë të revoltuar me Musa Xhaferin, edhe më në fund vendosën, thënë, ne do t'i drejtojmë i t'i kërkojmë llogari Hadin Ezirit, sepse a i përfaqëson bizneset turk. Hadin Eziri, nga Gostivari, o mundua dhe 2-3 muaj të folin nivel qeverisë, o mundua edhe me kryeministrin Nikola Gruevski, edhe më në fund tha, doktore, më vjen keq, këtë projekt do të marri njërës të qeverisë, edhe kotë që pritin, më mirë merë një pajisit edhe këtheni në Turqi. Ndërkohë, duke investu investitorët turk, pasi kishim nga Bujar Osmani që edhe kardiokirurgia ka budget të investohet, u bindë kësaj thirje doktor Jean Mitrev, edhe doktor Jean Mitrevi filloj të investoj të unë gati 2 kate kardiologi invazive me angiografi, me vizita, edhe si shkall, si hap të dytë pastaj, edhe kardiokirurgjin. Mirë po, kure mori vesh që investitorët turk po largohen, kure mori vesh që kemi obstruksion të plot nga qeveria, edhe duke kërsëru dikush sepse ka artë të tofë që mund të dëmtojnë edhe të spitali ti në Shkup që pastaj edhe dëmtuan, atër edhe ky erdi kërkoj falje të unë, tha, pavarësisht që kam bëtë sa investime, tha, edhe unë për momentin nuk mund të investoj më shumë, duke pritur ditë më të mira, duke lonë si problem të hapur, edhe pse kishim kontratën me te, edhe pas largimit të investitorëve turk, largimit të Jean Mitrevit, spitali shëndeti erdi në një kolaps, sepse fillun edhe mjekët që pritshin me vite, 3-4 vjetë bëjnë kontratë me fondit, fillun të largohen nga spitali, kur pa që ka obstruksion, po ma interesant është se të njëtët mjekë që kërkuun 3-4 vjetë të unë të bëjnë kontratë me fondin e shëtësit, dinin privat me 2-3 dhoma, më një herë mërshin kontratën me fondin e shëtësit, kurse këtu të unë me vites mërshin, që unë këtu e shofë që këtu në këky spital, si spital i vetëm maqioni, ka dorë qeveria. Pastaj, edhe banka e pa që puna nuk hecë këtu, edhe në thiri një ditë banka, tha, bashkë me Borçe Çupetrevskin, tha, pasit po largohen investitorët turk, Jean Mitrevi, atër po japim një mendim që të bëhet një zgjidhje. Të aktivizojmë hipotekën, të pastaj të jepet spitali në përdorim vitin e parë, pa qira pasit gjë, pasaj me një qira minimale, duke blerë një firmë tjetër, sepse firma Shëndeti Medikal kishte probleme financiare, dhe më thonë, për të mbulua këstet e kredive, dhe kur tjetë pasaj spitali i aftë të pagu i ratat, atër e zvoglojmë shumën, edhe ri bletë spitali për sëri.
banka edhe borxhet Shupetrevski na bindën sepse s'kishim zgjidhje tjetër. E blem ne një kompani nga Gjevgjelia që këtu e udhëheqte këtë punë borxhet Shupetrevski. Fillum të investuam edhe 150.000 euro. Edhe morëm leje me shumë vështirësi, morëm leje të reje nga Ministria e Shëndetësisë, Poliklinika Ballkan dhe Spitali Ballkan. Edhe kjo priteshte shumë shpejt hapet me specialitete tjera, pa dializën. Duke na premtu banka që përsëri do na finansojë, që ky projekt të realizohet deri në fund. Mirë po, ne vohën shumë e kuptuam që kjo nuk është projekt tamam, që shme ndonë banka, që të zhvillohet ky spital, po kjo është, ky ishte një projekt vetëm për ta majtë zbarë, edhe ky spital mund të funksionoj kur. Edhe ma në fund, drejtuesit e bankës na thanë këtë, si kur edhe 10 milion euro të hargjon, ky spital nuk do të funksionoj, sepse varen nga lartë, që ne për momentin nuk mund të kreditojmë, nuk mund të lishojmë para tjera, sepse e kemi pa edhe ne që këtu ka obstruksion të plot total dhe këtë spital e marim ne në dorëzim. Atëherë, unë i thash, atëherë kjo ka qenë mashtrim deri këtu, sepse muhabetet i kemi pas ndryshe, atëherë unë do të hedhë në gjyq, i thash bankës. Tha, doktor, tha, ne mund të të lishojmë ty një sasi parash, mirë po, me kusht që ti të bësh një deklarat familjarisht, që nuk do kërkujsh dëmshpërblim për gjithë këtë që ka ndodhë dhe i tashti. Mirë po thash, unë tashti kam advokat të mi, edhe advokat të mi më kanë rekomandu që unë t'jap në shkrim vetëm për receta, për cmur, për gjera tjera i kam marë advokatët. Pamërsisht problemeve dhe i tasht, pamërsisht mashtrimeve që ka bo banka, pamërsisht që banka më ka majtë artificialisht 7 vjetë, duke mos më lëshu pare për të punu, po pare vetëm për të nejtë artificialisht në A kategori, unë të ashti kam advokat të mi edhe do t'i drejtohem gjykatës. Edhe veprova ashtu, dhe unë në 25 mars 2015 ju drejtova gjykatës, prokurorisë. Për 6 muaj unë kam kërku vazhdimisht, kam kërku vazhdimisht duke pas argumente, duke pas dokumente, duke pas fakte për gjitha këto, asë njëherë prokurori nuk në thiri. Këtu e pash i me të vërtet tjeveria e mbron këtë bank edhe është e kotë me këtë tjeveri. Edhe para se japë pres konferencën e parë, morëm vendim negativ nga prokuroria. Atëherë zgjidhje tjetër, s'kishtëm shka, me advokat e mi, vendosa t'japim preskoferencë. Edhe im lodhan preskoferencë, e thira dhe borxhet Shupetrevskin, që aj, do me thonë, vullnetarisht, vjen edhe denoncon krimin. Se unë këtë krime kam denoncu edhe 2009, edhe 2012, tjeveria nuk ka reagu. Ky thot, o doktor Adili, thot, këtu ka larje parash, këtu ka mito, këtu ka mashtrime, këtu ka nënversime, edhe mund kanë mashtru. Advokatët e mi më thonë që unë ta denoncoj këtë krim, edhe unë të ashti jom bind edhe bashkë me ty e denoncoj. E dham preskoferencën, e tregum gjithë gjarjen, mirë po, para se japë këtë preskoferencën, kërkova një takim me Musa Xhaferin. Sepse me Musa Xhaferin nuk kam pas bidhje takime, po në gjitha rastet nuk kam gjithë gjutë përbashkët. Gjitha rastet këm ka akuzu, doktor, kja ardhë në projekt të madhë. Doktor, nuk mund të shtyesh me njerëzit e tjeverisë në këtë projekt. Unë e kanë kundështu, kur e kanë kundështu, doktor, me këtë kundështim ti dëshkojsh 10 vite masë. Gjithmonë, aj ka menduhë që aj mu mjep dëmjopi parate veta. O, zoti Musa Xhaferi, ti më përfajson tjeveri, unë kërkoj atë që u takon edhe të gjerve, du t'jesha i barabart me të tjerit. Kjo është që më takon, si merë Zhan Mitrevi, si merë Sistina, si merë Diameti, kjo më takon, nuk është para, se pëthoshte, puno privat, se kërkon para api mje, më nuk kërkoj nga ty, unë kërkoj ajo që u takon të gjithve investitorve, të gjithve spitaleve, i vetëmi spital është që nuk ka pas asi kontrat me fondin shëndetësis. Doktor tha, mos përzi, tha tjeverin, mos përzi, tha shtetin, se tha, do dalin probleme tjera. O zoti Musa, unë jam gjendje të atregoj të vërtetën, sepse ka ardhë koha që do flasin për të vërtetën e këti spitali, ka ardhë koha që investitorët të tërë do flasin të vërtetën, edhe ato janë të dëptuohen, thash jam gjendje 5.000 veta ti mbledh para spitalit. Doktor tha, ti po të shaj shtetit, po shtaj shtjeveris, atëherë mund të arrestohesh.
Okej, thash, mas një ore takime Musa Xhaferin, unë u përgatita dhe në datën 21 dhash preskonferencën para Spitalit Shëndeti. Në darkë, unë isha me vajzën time për në Shqipëri, sepse familjen e kam në Shqipëri. Në Shqipëri kam qenë shumë i suksesshëm dhe me klinikën punoj shumë mirë. Kur erdha në kufi, polici i kufirit më një, doktor tha, kemi një problem. Tha, urdhër për të të arrestu. Po thash, pse, shka është, unë thash, para dy ditëve kalova këtu. Pse s'u arrestu para dy ditëve? Doktor tha, e ditë ti tha, diçka, shka ke pas sot, dhe me thonë e kuptova. Mi po, unë e disha, sepse Musa Xhaferi ma kështë thonë arrestimin, edhe nga lufta kemi veç një të mirë, sepse lufta na i hoqi frikën. Këtë mire kemi, edhe nuk i trememi të vërtetës. Po më mërdi ketë shumë për vajzën ti me Blerinën, sepse ishte ora 12 i natës. Blerina më ngelin kufi, u trem, vajzere. I luta këto policët thash mos më lidhin duart paktën, sepse unë thash jam mjek, jam investor, nuk jam kriminel. Dhe thash, të lutem thash, të paktën ta marrë vajzën derin të tof. Se unë kisha makinën ti me, jo tha doktor ti e i arrestu edhe mi lidhin duart. Dhe me thonë, aty e niva shumë kjerë, sepse vajza më ngelin kufi derin 7 sabaf. Dhe thonë, u trem, telefonin ma morën, vetëm këtë, dhe me thonë, që pastaj i kam kërku familjes time dhe vajzës time falje, sepse vërtet, lishova Tiranën metropol, erda investova në Tetov, që jo që kam bo një gabim, sepse Tetova, Kërçova, Maqionia është vendi jonë, do të investojmë, po më vjen keqë, sepse njerëzi që nga përfajtëson në tjeveri, janë njerës të korruptuar, janë njerës të imponuar nga dikush që të jenë më të dëgjuar për vëmëronë se sa për BDI-në. Kjo më vjen keq. Edhe unë poplit të Kërçovës e poplit të Maqionisë u them, mos përdoret to intervistat e mija për probleme politike. Unë të regoj një të vërtet, sepse erdhë koha që duhet ashti të regojt. Unë jam vet i BDI-së, kam shumë respekt për Ali Ahmetin, po unë jam i BDI-së pa Musa Xhaferin, dhe them që ne shqiptarët e Maqionisë, me ka që kuptoj unë, jemi peng të Musa Xhaferit, sepse edhe shumë investitor tjerë janë të dëmtuar nga Musa Xhaferit. Ku është marveshja orit? Ku janë të tjerat? Për atë e lusë popullin e Maqionisë, të Kërçovës, mos të përdori për probleme politike, po të shofi si një e vërtet që ka ndodhë, edhe kërkoj që të solidarizohen me këtë spital që është i vetmi spital shqiptar në Maqioni, i vetmi spital që ka qenë i pari edhe rrinë në mes të Tetovës, edhe është turp për politikanë shqiptarë që rrinë në këtë gjendje.